Një tjetër vrasje me motiv drogën ka ndodhur në Brëm. Viktima që u gjeti bëhet sot është vllai i administratorit të Kaçinarit, i emëruar nga kryetari Edi Ramës në bashkinë e Mirditës, i cili e kishte kthyer banesën e tij në një magazin droga, ku policia gjeti 424 kg drogë kanabis me destinacion Greqinë. Droga kalonte në Greqi pikërisht nga fshati Shëndëlli, ku ka ndodhur vrasja dje. Kjo është viktima e 6 të drogës e këtyre muajve. Këto janë pasojat dramatike dhe alternativës e Edi Ramës për shqiptarët, që është kanabisi dhe droga. Kanabisi, alternativa e Ramës për vendin, Cannabis Voice, alternativa e Ramës për të rinjtë. Edi Rama dhe Tahiri i tij mohojnë dhe thonë se në Shqipëri s'ka drogë, por mediat më të rëndësishme të Evropës raportojnë të alarmuara për kanabisin shqiptar, për përkeqësimin e situatës dhe për ngarkesat e përditshme që kalojnë kufirin. Kanabisi vjen nga malet dhe përmes lumit. Kanabisi ka zënë toka, pyje, kodra, ka zënë shtëpi e magazina. Kanabisi po vret në Sarandë, në Korçë, në Dukagjinë, në Tepelen, në Vlorë e Kolonjë.